Ne po marrim masat e nevojshme për kompletimin logjistik të ushtrisë shqiptare me qëllim që ajo të plotësojë detyrat e saj. Në këtë kuadër kemi planifikuar dhe përmirësimin e armatimit të ushtrisë shqiptare dhe së afërmi po planifikojmë edhe disa porosi të rëndësishme në vende të ndryshme për të rritur dhe përmirësuar arsenalin ushtarak të ushtrisë shqiptare. Në kohën kur diplomatët amerikan largohen të kërcënuar nga terrorizmi islamik, 1700 ushtarë të NATO-s dhe 300 shqiptarë demonstrojnë forcën në manovrat ushtarake në rajonin Biz Kruj Rinas. Janë marrë masa të sigurisë së lartë për garantimin e jetës së tyre, theksoi ministri i Mbrojtjes Hajdar Aga. Pas incidenteve të serbëve, është forcuar regjimi i kufirit. Manovrat ushtarake dëshmojnë vendosmërinë e NATO-s për të ndërhyrë ushtarakisht në parandalimin e konfliktit në Ballkan. Në një operacion